Sa kam pasur dhe oferta për të vazhduar me shtetet tjera, por e dua këtë vend, gjithmonë e kam dashur, edhe gjithmonë kam besuar fort, vërtet e kam besuar këtë që do vi një ditë që dhe vendi jon do ndryshoj. Edhe unë sot jam shumë krenare që ky ndryshim ka ndodhur. Ndoshta siç e përmendët, ne duam vërtet, kemi vërtet gjëra për të përmirësuar, por që kemi ecur shumë. Do më thënë, kemi ecur shumë për para, si shflasim qoftë për ligjin e sportit, si shkemi sot mbështetjen e bashkisë, mbështetjen nga kryeministri, kemi mbështetjen Komiteti Olimpik, pra janë gjithë këto faktorë që bëjnë që sot sportistët, edhe unë shpesh herë i them trajnerit që si nuk jam edhe herë 20 vjeç, që do kisha këtë, sepse ndoshta do i kisha sill këto rezultatet, por që nuk është kur vonë.